Një vit pas qeverisjes. Sigurime shëndetësore, ai mund të arrijë dikun 2 vite. Sigurimi vitin e dytë. Viti i parë do të jetë funksionalizimi i si Mandatin 4 vjeqar. Së pari duhet të ketë një garancë për një fond të garantuar për Fondin e Sigurimeve Shëndetësore, pastaj të fillohet kjo. Data është problem e dhonë, ne kemi një vullnet të fort politik që këto të funksionalizohen. Sistemi informativ shëndetësor, duke referuar këtu tri pikave kryesore, ky mund të arrihet dikun një vit pas qeverisjes, nëse ne do të jemi qeveri. Ndërsa funksionalizimi i plot i ofrimit të sigurimeve shëndetësore, ai mund të arrijë dikun 2 vite, po flas gjithmonë në baza reale, edhe sipas planeve tona, por që këto rimbursimi i parë mundet me ndodh dikun 6 muaj pas fillimit të grumbullimit të fondit dhe të Viti i parë do të jetë edhe pjesa e legislacionit, pjesa e infrastrukturës, ndërsa viti i dytë do të fillojmë edhe me mbledhjen e premiumeve, por edhe se ta kemi një sistem informativ shëndetësor të qëndrueshëm. Premtojmë një punë të madhe për vitin e dytë do t'i vëmë në funksion dhe kjo është diçka që e presin gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës dhe ta kemi edhe një tik atje në avancimin që ju e përmend në raportin e progresit, po du premtimin e saktë, the edhe si evropian. Edhe sigurime shëndetësore, LDK-ja nëse vjen pushteti kryen brenda 2 viteve? Sishi është më i lehti. Sishi se pas po, sishi nuk mund të fillojmë sigurimi vitin e dytë, do të fillojmë, domethënë ambicia jonë. Domethënë nuk është vetëm ambicie dëshirore. E mbledhja e premiumit sipas te kur është funksional nëse vjen pushtet? Mbledhja e premiumit? Në pjesën e dytë të vitit të dytë qeverisës. Viti i parë do të jetë funksionalizimi i sishit, po, më lën. Viti i parë do të jetë sishi dhe digitalizimi i sistemit shëndetësor përmes integrimit me AI. E sigurimet? Dhe sigurimet në vitin e dytë. Në vitin e dytë të qeverisjes, masi të përgatiten kushtet teknike. Premiumin e parë, kur me në një që mund të Masi të përgatiten, pra, këto janë kushtet teknike, për me fillu mbledhjen, po, dhe këto kushtet përgatiten përmes këtij sistemi, pastaj kalojmë të mbledhja e premiumeve. Plane me data nuk mund të jepen saktësisht, sikurse kemi pas dëgju një herë moti, po fillojmë me 1 janar të këtij viti, pi paguajmë premiumet, jo në shtator. E vitin, a mund është me na kallzu? Mirë po, unë e them në mandatin 4 vjeqar.